Vion mega operacioni policor antidrogi koduar Tempulli 2 në Elbasan teksa kapet dhe vjet në pranga një shtetasi shpallur në kërkim për prodhim dhe shitje të narkotikve. Si rezultat I veprimeve operacionale të kryera intensivisht si edhe I hetimeve të ndjekura me metoda proaktive, nga policia e Elbasanit në bashkëpunim me prokurorin është ndaluar një 66 vjeçar banues në Elbasan. Ky shtetas ishte shpallur në kërkim në kuadër të mega operacionit Tempulli 2 pasi nga hetimet dyshohet se është implikuar në veprimtaritë kriminale të prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike. Gjatë periudhës hetimore në banesën e këtij shtetësi është gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale një sasi lënde e dyshuar narkotike kokainë. Materialet procedurale I kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm në Elbasan për veprime të mëtejshme.